Menjëherë pas dasmës i shkrumbohet shtëpia. Flakët e zjarit kanë shkrumbuar një shtëpi në plan të lezhës. Zjari ka rënë në banesën e Besim Demajt dhe nga flakët gjithçka është djegur. Në momentin e rënies së zjarit në shtëpi ndodheshin pesantar të familjes së cilët po pushonin pasi një ditë më parë martuan djalin dhe nuk e kanë vënë re flakët e zjarit. Ndërsa flakët janë përhapur me shpejtësi, familja Demaj ka ndalë menjëherë jashtë. Djali i shtëpisë ka tentuar të ndërhyjë vet, por ka marrë plak djegje teksa përpiqej të shuante flakët pa mundur t'ja dal. Zjarfiksit u përpoqën, por flakët e kishin bërë punën. Ende nuk dihet shkaku, por dyshohet një shkëndi elektrike. Gjithsesi, rasti është nën hetim.